Në qytetin e bukur të Elbasanit në verilindje të ti, ndodhet një majë mali që quhet Mali i Vashës. Në fakt, sot është e vështirë të ndahet kufiri i legjendës me të vërtetën, por si gjithmonë rastet kthehen në legjenda, kur kalojnë shekuj e shekuj me radhë. Mali i Vashës mbetet një simbol i zjarrtë dashurie, por pse ka marrë këtë emër vallë? Kush është legjenda e këtij mali? Çfarë fshehin fshatrat e policit rreth kësaj historie? Legjenda e malit të Vashës tregohet kështu nga një plak i mençur në fshatin polis të Elbasanit. Ishin dy të rinj të dashuruar me shikim të parë, por ata pengoheshin ta kurorëzonin dashurinë e tyre, se njëri ishte i vobekt dhe tjetra ishte bija e një të pasuri. Të dy vuanin në heshtje pasojat e dashurisë dhe nuk njinin as një rrugë bashkimi, veç vetvrasjes. Por ja që pleqëria e fshatit mori një vendim për të ardhur në ndim këtyre të rinjve, por që rëndonin mbi djalin që sa po kishte hyrë në moshën e burrërisë. Ishte koha ku burri nënshtrohej tekave të gruas dhe kafenja jepnin në gjunjë, kurse në këtë rast ishte vendosur që sipas kërkesave të babait të vajzës, djaloshi duhet të mbante në krah të dashurën që nga këmbët e malit e deri në maj pa ndaluar, e cila edhe pa peshë me zinj gjitet. Kushti u pranua me njëherë nga njeriu që ishte i gatshëm për çdo sakrificë, e ndërsa pleqëria e fshatit polis u mbloth për të ndjekur nga afër zbatimin e kushtit, pas së cili do të caktohej dhe dita e dasmës të të rinjve. Në metrat e para të saj, djali po e ngjiste malin pas një lloj problemi, por nuk vazhdoi gjatë. Plejt shikonin me shqetësim se si hap pas hapi, djalin po e linin forcat dhe e nxisnin që nga poshtë, edhe pak, pothuajse arrite. Dhe djali arriti, por në momentin e fundit nga lodhja e madhe, zemra e tij pushoi së rauri. Për t'i qëndruar besnike kësaj dashurie me sakrificë supreme, vajza nuk pranoi tjetër fat, vetëm vdekje së lumtur për një dashuri të përjetshme. Kështu Vasha u hodh nga maja e thepisur e malit, rreth 700 metra të lartë në gremin. Të vjetrit e krahinës se tregojnë me bindje, sikur të kenë ndodhur në brezin e babalarve të tyre, por kështu ka ndodhur në të vërtetë dhe ajo kanë rrjedhur brez pas brezi. Kështu përfundoi kjo dashurie pa kurorëzuar, por e mbetur deri në përjetësi si një ndjenje pavdekshme. Dhe brezat që vinë nuk do të harrojnë kurrë malin e Vashës dhe historinë që e personifikon.